kur kanë kaluar disa muaj nga tërmeti që shkatroi shumë shtëpi në fshatrat e Juglindjes, banorët e kanë humbur shpresën se mund të hyjnë në banesat e tyre para dimrit. Te mua nuk punohet, po më thonë që do vim sot, do vim mot, shtëpia ime do shkatërohet që nga themelit. S'kam besim se për një muaj s'ngrihet shtëpia. Jo, nuk do ndërtojnë të gjitha, vetëm këtë pjesën këte. Se tja është e kalbur, do ta bëj vetë kur të bëj me financë. Elektrike nuk ka, shtresa betoni nuk ka, dy herë dritare nuk ka. Ky është Rami Ramollari nga fshati Floqi i Korçës. Shtëpia e tij u shën nga tërmeti 1 qershorit. Komisioni i ngritur për vlerësimin e dëmeve vendosi ndërtimin e një banese. Ai tregon se shtëpia e vjetër ka pasur një sipërfaqe shumë herë më të madhe se kjo që është duke u ndërtuar. Kemi problem vetëm me projektin, ne kanë bërë shumë të vogël shtëpinë. Që do të thotë që mua nuk më merë një krevat dopjo atje dhe edhe një gardirob për të venë robat e mija. 5 persona jemi, jam unë me gruan, kam baban, kam djalën dhe nusën. Nga ana tjetër, prefekti i Korçës, Dhori Spirollari, siguron se të gjithë banorët do të jenë në banesat e tyre, pa hyrë dimri. Nën kontraktorët po punojnë gjitha këto banesa për t'i riparuar. Sigurisht, më mbrapa, banorët kanë mundësi që t'i zgjerojnë hapësirat, por është marrë numri i banorëve që jetojnë aktualisht dhe është dhënë sipërfaqe një e kuzhinë, dy e kuzhinë dhe tre e kuzhinë. Kurse rikonstruksioni është ruajtur ndërtesa dhe bëhet rikonstruksion. Është pa negocueshëm që banorët do hynë brenda pa filluar iftot. Në të gjithë qarkun e Korçës, 39 banesa do të ndërtohen nga e para, 80 do të rikonstruktohen, dhe 653 do të marrin dëmshpërblim për dëmet e pësuara.